Shqipëria goditet sërish nga stuhia, ja ditët kur do të kemi reshje të dendura shiu dhe. Kjo fillim javë do të sjellë më të paqendrueshëm në vendin tonë, duke bërë që vranësirat e dendura të sjellin reshje shiu. Pjesa e parë e ditës së martë pritet të jetë më të qëndrueshëm, ndërkohë gjatë pjesës së dytë së martës dhe të mëkurën e gjithë Shqipëria do të goditet sërish nga stuhia. Gjatë këtyre dy ditëve do të kemi reshje të dendura shiu, si dhe erëra të forta, ndërsa më pas pritet të ketë një përmirësim të motit. Nga mërkura nisë rënja graduale temperaturave, thonë meteorologët, temperaturat maksimale do të arrijnë deri në 16 gradë Celsius në qytetet e udhëtësirës perëndimore, ndërsa në zonat malore temperaturat maksimale do të arrijnë deri në 11 gradë Celsius.